Shtëpitë e tyre janë krejt të afër njëra tjetrës. Edhe lidhja familjare e atyre që jetojnë në këto shtëpi në fshatin Babimac të Obiliqit është e ngushtë. Por tash e sa vite, problemet s'po mund t'i zgjidhin me fjalë. Dy vëllezërit Dančetović, njëri 50 vjeç e tjetri 44, u përfshin në një raje fizike me djalin e vëllaut të tyre, që është i moshës 16 vjeç. Familjarët prapakamirës i than televizionit se i mituri, fillimisht i sulmoi dy vëllezërit me një mjet pune. Disa probleme familjare të kahmotshme u bën shkak një sulmi fizik në mes të tre personave, që ndodhi mbrëmjen e së pramtës këtu në fshatin Babimost të komunës së Obiliqit. Me të parë gjithë ngjarjen, familjarët u detyruan ta thrasin policin. E vëllezëri Dančetović përfunduan në pranga, ndërsa i mitëri u liruan në procedurë të rregullt. Rasti u konfirmua edhe nga policia e Kosovës.